Presidenti i Republikës deklaron se arsyeja e mos dekretimit të Sandër Leshit si ministër të brendshëm është statusi i tij si ushtarak aktiv. Kryeministri reagon duke i kërkuar ta çdekretojë si ushtarak dhe t'i jap firmën për ministër. Qeveria premton në rritje të pagave në masën 19% për të gjithë ushtarakët prej vitit të ardhshëm. Kryeministri Rama thotë se buxheti i vitit 2019 për Ministrinë e Mbrojtjes është 10% më i lartë se ai i këtij viti. Autoriteti i konkurrencës ndëshkon me gjop kompaninë koncesionare të kolaudimit të automjeteve për shkak se nga një hetim administrativ rezulton se kompania ka pozita dominuese në treg dhe nuk ka përmbushur kushtet e kontratës. Brexit ndodhet në udhkryqje. Kryeministria Theresa May anulon sërish mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë ku do të merrej vendimi për daljen e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian për shkak të kundërshtive brenda kabinetit të saj. Kristian Panucci vënë në akuzë lojtarët e kombëtares pas rezultateve negative që përfaqësuesja ka marrë në ndeshje zyrtare e miqësore. Tekniku italian thotë se ka një skuadër me mesësh, pasi futbollistët nuk komunikojnë me njëri tjetrin. Ju përshëndes të gjithë, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Presidenti i Republikës ka bërë më në fund publike arsyeën e mos dekretimit të Sandër Leshit në postin e ministrit të brendshëm në propozimin e parë të bërë nga kryeministri Edi Rama. Meta thotë se shkaku kryesor është pikërisht statusi i tij si ushtarak aktiv. Por kryeministri Edi Rama thotë se gjithçka ndodhet në dorën e kreut të shtetit, pasi ai mund ta dekretonte si ushtarak apo general dhe ta dekretojë në postin e ministrit. Arsye pse Ilir Meta nuk e dekretoi Sandër Leshin si ministër të brendshëm brenda afatit parë kushtetues lidhet me të qenuritë e tij një ushtarak i shërbimit aktiv. Ky është argumenti që ka dhënë më në fund presidenca për mos dekretimin e tij herën e parë. Zyra e presidentit e ka zbuluar atë në një letër drejtuar Ministrisë së Mbrojtjes, në të cilën kreu i shtetit rendit 14 pyetje, përmes të cilave ai synon të informohet nëse Leshi pas fitimit të gjyqit për shfuqizimin e dekretit të presidentit Nishani që e lironte nga detyra, ishte apo jo ushtarak aktiv. Presidenti thotë se në këtë mënyrë kandidatura e Leshit paraqet një problematik themelore kushtetuese. Ushtarakët e shërbimit aktiv nuk mund të zgjidhen ose të emërohen në detyra të tjera shtetërore dhe as të marrin pjesë në parti ose në veprimtari politike, ndërkohë që një ushtarak i shërbimit aktiv nuk mund të kandidojë as të zgjidhet ministër apo deputet pa hequr dorë më parë nga detyra. Kreu i shtetit shkruan se nuk i është dhënë asnjë shpjegim mbi këtë argument, as në propozimin e dytë të bërë nga kryeministri. Megjithse kryeministri është vënë në dienim mbi këtë ndalim të kushtetutës, sërish edhe në këtë propozim të ri nuk është dhënë asnjë shpjegim, informacion si dhe nuk është mbajtur asnjë qendrim mbi këtë çështje dhe për pasojat të tjera që mund të lidhen me të. Por nuk ka vonuar përgjigjja e kryeministrit, i cili thotë se këto pyetje nuk ju drejtuan kur Leshi u propozuar për herë të parë dhe shpreh se zgjidhja në këtë rast është fare e thjeshtë. Ekspertët tanë mbrojnë bindjen se edhe nëse ky do t'ishte rasti, pra edhe nëse general Sandër Leshaj do t'ishte ushtarak në detyrë, çdekretimi i tij si i tillë nga presidenti i Republikës do të duhej bërë pas miratimit nga kuvendi të dekretit tuaj për të si ministër. Por siç na mëson eksperjenca jon, e juaja e imja e kanë fjalën që fatmirësisht nuk jemi jurist, kurdoherë e kudo që ka një rast të tillë, ka gjithnjë jurist me opinione të ndryshme. Kështu që është e tëra juaja zgjidhja e opinionit ton për të shprehur në përgjigjen e ministres apo e një opinioni të ndryshëm nga i yni dhe në rast se ky fundit do të jetë rasti, ju mund ta shkreditoni Sandër Leshajn si general aktiv bazuar në kërkesën e tij drejtuar jush, e pastaj ta dekretoni atë ministër të brendshëm. Kryeministri ka bërë publike dhe një letër të Sandër Leshit drejtuar presidentit, në të cilën e lajmëron presidentin se ka zgjedhur të jetë ministër i brendshëm, ndaj kërkon të heqë dorë nga karriera e tij ushtarake. Leshi shpjegon se aktualisht nuk është ushtarak aktiv, pavarësisht se ka fituar gjyqin, pasi vetëm me një dekret të ri nga presidenti mund të jetë i tillë. Me pranimin e këtij propozimi i cili lidhet në mënyrë të pandashme me mosushtrimin e funksionit të ushtarakut, unë kam vendosur edhe heqjen dorë nga karriera ime ushtarake, pavarësisht nga mundësia që vendimi i gjykatës më ka dhënë. Konsideroj se zgjidhja e ngërçit kushtetues dhe emërimi me sukses i ministrit të brendshëm, pavarësisht emrit të përvetshëm të ministrit, është një interes madhor publik që prevalon mbi interesat e mia individual. Mos dekretimi i Sandër Leshit ka shkaktuar një çarje mes qeverisë dhe presidencës. Edhe pse javën e kaluar presidenti dha shenja se do ta firmoste dekretin, palët qëndrojnë në llogore për sa i përket interpretimit të kushtetutës. Kryeministri Rama ka njoftuar se për këtë rast
do t'i drejtohet gjykatës kushtetuese, ndonse ajo nuk është aktualisht funksionale. Buxheti i vitit që vjen parashikon një rritje në masën 19% për pagat e ushtarakëve. Sipas kryeministrit, rritjet e ndjeshme gjithashtu do të ketë edhe buxheti për Ministrinë e Mbrojtjes. Pas diplomatëve që do t'ju rritet rroga me 20% duke filluar nga viti i ardhshëm, ushtarakët janë kategoria që do të njohin rritjen më të madhe me 19%. Kemi mundur të fitojmë debatin me Ministrinë e Financave, duke filluar me një rritje page prej 19% për ushtarët dhe duke e shkallëzuar atë më tutje sipas të gjitha niveleve. Edhe buxheti për mbrojtjen parashikuar për vitin e ardhshëm do të njohë një rritje prej më shumë se 10% se viti i kaluar. Arrin faktikisht në 22 miliard lek, në përputhje me zotimin edhe me objektivat për rritjen dhe fuqizimin e mëtejshëm të kapaciteteve të forcave tona të armatosura. Në prezantimin e buxhetit për mbrojtjen i bërë publik në një aktivitet në aeroportin e Kuçovës, kryeministri rendi të gjitha investimet e parashikuara, ngritja e një qendre të re për emergjencat dhe solidaritetin, vënia në funksion të integruar të vëzhgimit ajror dhe atij detar, blerja e municioneve dhe armatimeve të lehta, do të marrin pjesën më të madhe të parave të parashikuara në buxhetin e mbrojtjes për 2019. Deputetët socialistë insistojnë në përjashtimin nga taksat të pagave deri në nivelin 40.000 lek, por Ministri i Financave Aberna Ameta ka propozuar vendosjen e një takse 1.5% për të gjitha pagat e ulta. Kërkesës së Komisionit Ekonomisë dhe Financave për të përjashtuar nga tatimit të ardhurave personale pagën deri në 40.000 lek nga 30.000 që është sot niveli i rrogës që nuk tatohet, Ministri i Financave dhe Ekonomisë ju përgjigj me një tjetër propozim, ose shtrirjen e tatimit me 1.5% për të gjitha pagat e përjashtuara nga taksa, e në rastin konkret deri në 40.000 lek, ose futjen e bazës së tatueshme edhe për të ardhurat personale deri në 10.000 lek. Nëse realizohet varianti i parë, çdo individ që sot nuk paguan taksa duhet të derë çdo muaj një tatim nga 360 lek deri në 450 lek. Ta ulim pragun nga 300, ta çojmë 100, apo t'i fusim në sistem me 1.5% taks të gjithë. Nëse kjo realizohet, deputetët do të vendosin në takime diskutime me Ministrinë e Financave dhe do ta votojnë si propozim gjatë diskutimit të paketës fiskale nen për nen. Komisioni i Ekonomisë kërkoi të di nga Ministri i Financave mënyrën se si do të realizohen të ardhurat, ndërsa Arben Ahmetaj tha se lufta ndaj informalitetit do të vazhdojë e si rezultati kësaj betejë në buxhet do të arkëtohen $12 milion. Ne parashikojmë nga 1.3 deri në 2 miliard vetëm për shkak të administrimit per se. Për vitin 2018, kursi këmbimit parashikohet të godasë të ardhurat në buxhetin e shtetit me afro $100 milion, ndërsa edhe për vitin e ardhshëm, qeveria parashikon që moneda kombëtare të jetë fort përballë euros, mes niveleve 126 deri në 128 lek. Autoriteti i konkurencës ka ndëshkuar me gjop kompaninë koncesionare të kolaudimit të automjeteve dhe masa është marrë pas një hetimi administrativ prej një viti e gjysmë, sipas së cilit rezulton se kompania ka pozita dominuese në treg dhe gjithashtu nuk ka respektuar kushtet e kontratës. Autoriteti i konkurencës ka gjobitur kompaninë koncesionare që ofron shërbimin e kolaudimit në territorin e Shqipërisë, SGS Automotive Albania. Në bazë të vendimit të marrë nga Autoriteti i Konkurencës, kompania e cila ka monopolin e kontrollit teknik të automjeteve duhet të derë një shumë në vlerën e 5.69% të xhiros vjetore të vitit 2017 ose $510.000. Në argumentat e tij, autoriteti sqaron se kompania ka një pozitë dominuese në treg pasi ofron 100% të shërbimit, i cili është detyrues. Autoriteti i konkurencës shen në shkelje edhe një kërkesë të SGS-s për qytetarët, të cilët duhet të firmosin një deklaratë ku nëse mjetit të tyre i ndodh një dëmtim gjatë procesit të kontrollit teknik, kompania nuk merr asnjë përgjegjësi për dëmin. Po ashtu Autoriteti i Konkurencës ka evidentuar gjatë një viti e gjysmë hetimi se koncesionari ka shkelur kontratën, duke mos vënë në punë qendrat e lëvizshme të kontrollit gjatë kohës së fluksit, e në veçantë muajit dhjetor, ku numri i mjeteve arrin në 60.000 e duke krijuar kështu rradh të gjata. Në fund të vendimit, Autoriteti i Konkurencës i rekomandon Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë që të nisë liberalizimin e këtij tregu, duke qenë se në shtator të vitit të ardhshëm përfundon edhe kontrata që kjo kompani ka me shtetin shqiptar.
Të hysh në Tiranë tashmë është kthyer në një makth për drejtuesit e automjeteve. Të dielën ka pasur bllokime të rrugëve në intervale të ndryshme kohore për shkak të punimeve që kryen në UNAS, ndërkohë që sot situata ka qenë e njëjtë në segmentin nga qafa e Kasharit tek rrethrrotullimi i doganës. Punimet për ndërtimin e UNAS-së së madhe kanë shkaktuar trafik të rënduar në një nga rrugët kryesore që të çon në kryeqytet. Të hysh në Tiranë kërkon durim dhe nerva të forta. Prezenca e shtuar e punonjësve të policisë rrugore ka lehtësuar disi lëvizjen e mjeteve në rrethrrotullimin e doganës, por hyrja në kryeqytet bllokohet her pas here. Edhe këtë të hënë segmenti nga qafa e Kasharit deri tek rrethrrotullimi i Shqiponjës ka patur një trafik të rënduar. Ja siç e shikon. Me shku në shtëpi bim thosi ta kapim veshën mërç. Siç e shikon edhe vet. Po tash punimi ka po, edhe ne kemi punët tona për ditë, çfarë bëjmë? Nuk do mërzitim. Diele bile një orë minet, jo më pak. Një ditë më parë ishte kjo situatë. Një orë gjys. Imagjine gjysën e kohës e bajmë. Është më keqër të tjera. Ka raste gjysore, një orë. Drejtuesit e mjeteve kanë qëndruar për minuta të tëra në trafik, ndërkohë disa prej tyre tregojnë se nuk kanë qenë në dieni për punimet në këtë aks rrugor. Keni qenë në dieni të punimeve? Jo, absolutisht jo. As s'është dhënë asnjë lloj gjë. Punimet për ndërtimin e UNAS-së së re kanë filluar me prishjen e monumentit të Shqiponjës, ndërsa në vend të saj parashikohet të ndërtohet një mbikalim. Partia Demokratike ndërkohë thotë se ndërhyrja në UNAS-ën e madhe bëhet me fitues të paracaktuar, ndërkohë që deputetë të opozitës ju bashkuan edhe protestës që banorët mbajtën para Bashkisë së Tiranës. Partia Demokratike publikoi disa dokumenta që denoncojnë sipas saj skemën korruptive të qeverisë me projektin e UNAS-së së madhe. Opozita thotë se të tre kompanitë fituese janë të paracaktuara, pasi në tendera të ndryshëm ka qenë vetëm një ofertues i vlefshëm. Edi Rama dhe Rion Velia e poheshtin, sepse ata kanë vënë në jetë një skemë korruptive me vlerë 40 milion euro për më pak se 3 kilometër. Fituesit janë të tre të paracaktuar, sepse në 3 tendera të ndryshëm ka qenë vetëm një ofertues i vlefshëm, ndërsa pjesëmarrësi i dytë, i njëjtë në të gjitha rastet, është futur vetëm për të legjitimuar tenderin dhe nuk ka bërë asnjë ofertë. Me nisjen nga punat të projektit të UNAS-së së madhe, autoriteti rrugor shqiptar po verifikon 317 objektet që preken nga shembjet, ku 163 prej tyre janë në proces legalizimi dhe 123 të tjera objekte me vërtetim pronësie. Por banorët sërish protestuan kundër prishjes së shtëpive të tyre. Mendo mirë Edi Rama. Mendo Edi Rama dhe Rion Velia. Për afro 60 minuta u zhvendosën përpara Bashkisë së Tiranës, duke protestuar me vezë dhe duke bllokuar një herazi qarkullimin rrugor. Pasi dështuan në përpjekjen për të takuar me kryebashkiakun Veliaj, ata paralajmëruan se nuk do të lejojnë shembjen e shtëpive të tyre pa marrë më parë dëmshpërblimin. Gjykata e Tiranës ka lënë të pandryshuara masat e sigurisë për të gjithë personat e përfshirë në dosjen Babale. Për Albert Veliun është konfirmuar arresti me burg në mungesë. Edhe pas kalimit të dosjes Babale nga krimet e rënda te Prokuroria e Tiranës, gjykata e kryeqytetit ka lënë në fuqi arrestin me burg për Fredi Alizotin dhe Albert Veliun. Ky i fundit në mungesë pasi ka kërkuar azil politik në Kosovë. Këta persona sipas prokurorisë kanë skenuar audiopërgjimin ku përfshi vëllai ish ministër të brendshëm Fatmir Xhafaj. Ndaj gazetarit Jetmirol Dashi do të vazhdojë të jetë në fuqi masa e sigurisë detyrim paraqitje. Të gjithë këta persona akuzohen nga prokuroria për kallëzim të rrem të kryer në bashkëpunim. Personën e tim për këtë çështje për të njëjtën akuzë është edhe deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani. Ai bëri publik në emisionin në Opinion videon ku Fredi Alizoti pretendonte se ishte sjell nga Fieri në Tiranë nga drejtori i policisë Ardi Veliu. Pavarësisht videos ai qëndroi versionit se në audiopërgjimin e parë ka bërë rolin e Agron Xhafajt, pasi për këtë do të paguhej. Kolegji i posaçëm i apelimit ka shtyrë për të premten vendimin për gjyqtarin e gjykatës së lartë Edmond Islamaj. Gjyqtari depozitoi prova të reja pas ankimimit që komisioneri publik i bëri rikonfirmimit në detyrë të Islamajt. Sipas komisionerit publik, Edmond Islamaj ka probleme me justifikimin e pasurisë, konkretisht një tokë në Bregdetin e Karpenit në Kavaj, 3 apartamente të cilët janë në emër të bashkëshortes së tij dhe një automjet.
tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbarë shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbarë shqiptar më i ndjekur. Nikola Gruevski nuk është paraqitur në mënyrë vullnetare për të vuajtur dënimin. Seanca për çështjen e njohur Titanic është shtyrë për të mërkurën, ndërkohë që avokatët e tij po bëjnë përpjekjet e fundit për të anuluar pikërisht dënimin me burg. Shërbimet e gjykatës sot në mëngjes 3 herë kanë tentuar që t'ia dorëzojnë ish-kryeministrit të Maqedonisë Nikola Gruevskit vendimin se i refuzohet kërkesa për anulimin e vuajtjes së dënimit. Vendimi, siç thuhet, është dërguar në adresën e tij të letër njoftimit, por askush nuk e ka hapur derën. Sipas procedurës, nëse edhe Ministria e Punëve të Brendshme nuk e gjen, do duhet të shpallet fletarest. Si mundësi që të dorëzohet vendimi mbetet seanca gjyqësore për rastin Titanic, edhe pse e caktuar për sot është anuluar për të mërkurën. Nga burgu i Shkupit ka njoftuar se gjykatësit për ekzekutimin e sanksioneve tashmë kanë dërguar njoftim se Gruevski gjatë fundjavës nuk është paraqitur në mënyrë vullnetare në burg. Ekipi i tij i avokatëve ka shterur të gjitha mundësitë juridike për anulimin e dënimit dhe tashmë ish-kryeministit Gruevski si shpresë e vetme i mbetet falja nga presidenti i vendit. Ai nuk është parë në publik e as në rrjetet sociale, diçka që e praktikonte kohëve të fundit, e as u përgjigjet thirrjeve telefonike. Turqia ka hedhur dyshime se Greqia po shfrytëzon në mënyrë të padrejtë një pjesë të hapësirës detare libiane. Mediat turke kanë publikuar disa harta të cilat ministri i mbrojtjes turk ja ka paraqitur gjithashtu autoriteteve libiane. Turqia pretendon se Greqia po dhunon të drejtën e Libisë për të shfrytëzuar hapësirën e saj detare mbi bazën e ndarjes sipas shelfit kontinental. Mediat turke shkruajnë se ministri i mbrojtjes Hulusi Akari ka paraqitur palës libiane disa harta të ujrave të Mesdheut. Në njërën prej tyre, pala turke pretendon se Greqia shfrytëzon padrejtësisht mbi 39.000 km2 nga zona ekskluzive ekonomike e Libisë. Ministri turk citohet të jetë shprehur homologut libian në vizitën e javës kaluar se Greqia po shfrytëzon destabilitetin politik pas rënies së regjimit të Muammar Gaddafit për të zgjeruar hapësirën detare në kurriz të Libisë. Por sipas mediave, në hartat e përpiluara nga Ministria Turke e Mbrojtjes nuk është marrë parasysh vazhdimësia e shelfit kontinental që shtrihet nga ishulli i Kretës e madje dhe ai i Qipros. Mbi këtë princip, Turqia si linde drejta të ndaj kufirin detar me Libi në zonën që aktualisht i takon Greqisë. Zbardhen të tjera detaje shokuese nga vrasja e gazetarit Xhamal Khashoggi. Hetuesit turq kanë në dorë një audio regjistrim i cili hedh dritë mbi momentet e fundit të ekzekutimit të tij. Gazetari saudit Xhamal Khashoggi është mbytur me qese plastike në kokë. Kështu rezulton nga një përgjim i kryer më 2 tetor në ambientet e brendshme të konsullatës saudite në Istanbul ditën kur Khashoggi u ekzekutua. Ekzistencën e audiopërgjimit e konfirmoi gazetari turk Nazif Karaman, i cili pretendon se i ka dëgjuar regjistrimet. Në një intervistë për Al Jazeera, Karaman shprehet se fjalët e fundit të Khashoggit para vdekjes ishin "Po mbytem, ma hiqni këtë qese nga koka, jam klaustrofobik". Vrasja zgjati vetëm 7 minuta. Regjistrimin audio e konfirmoi edhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Ja kemi dhënë regjistrimet Arabisë Saudite, Amerikanëve, Britanikëve, Gjermanëve e kujtdo që të dëgjojnë ç'është thënë. Nuk ka asnjë mundësi për të manipuluar këto fakte. Nga ana e saj, Franca mohoi të ketë regjistrime për vrasjen e gazetarit saudit. Hetimet e Ankaras janë drejt përmbylljes dhe kanë arritur në konkluzionin se pas vrasjes trupi i Khashoggit u coptua dhe u dogj. Britania rrezikon daljen nga Bashkimi Evropian pa një marrëveshje. Kundërshtit brenda kabinetit kanë shtyrë për të disatën herë kryeministren Theresa May të shtyjë mbledhje në të cilën do të vendosë pikërisht shkëputja nga Unioni. Kryeministria britanike Theresa May anulloi mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë ku do të miratohej plani i saj për marrëdhëniet mes Londrës dhe Brukselit pas shkëputjes së Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian. Kryeministria britanike nuk ka konsensus brenda kabinetit për kufijtë me Irlandën.
Plani i May që përputhet me atë të Brukselit parashikon që Irlanda e Veriut të ruajë lëvizjen e lirë edhe pas daljes së Britanisë nga Unioni. Pas vendimit të Mayt për të shtyrë mbledhjen e qeverisë, negociatori evropian Michel Barnier tha se samiti i jashtëzakonshëm i nëntorit ku Londra dhe Brukseli pritet të nënshkruanin marrëveshjen, gjithashtu mund të anullohet. Britania rrezikon të shkëputet pa marrëveshje nga Unioni, çka mund të ketë pasoja të rënda për ekonominë e vendit. Analistët politik theksojnë se May nuk do të mbetet për një kohë të gjatë në Downing Street, edhe nëse ajo arrin një marrëveshje divorci me Bashkimin Evropian. Thellohet bilanci i viktimave si pasojë e zjarreve masive që kanë përfshirë Kaliforninë. Autoritetet thanë se deri tani kanë gjetur trupat e 31 viktimave, por edhe më i lartë është ai të zhdukurve në mbi 200. Shumica e trupave janë gjetur në zonën e banuar në veri të Kalifornisë. Zjarret vijojnë të përhapen, teksa autoritetet kanë evakuuar mbi 250.000 njerëz. Bilanci nga zjarret në Kaliforni konsiderohet si më i rëndi në 8 dekadat e fundit. Tirana ka ndëruar sot Papa Gjon Palin e dytë duke vendosur bustin e tij në një prej shesheve të kryeqytetit. 25 vjetori i vizitës së Papa Gjon Palit të dytë në Shqipëri ka shënuar edhe vendosjen e bustit të tij në sheshin pas Pallatit të Kongreseve. I pranishëm në ceremoninë e përurimit, kryebashkiaku Veliaj e vuri theksin tek toleranca fetare. Sot Shqipëria me në krye Tiranë është mishërimi i këtij vizionit emancipuar të Papës. Unë nuk besoj që ka një kryeqytet tjetër në botë që në 1 kilometër katror të ketë përfaqësuar të gjitha ngjyrat edhe kolorin asaj që është stofi i besimit në Shqipëri. Një memorial për viktimat e komunizmit do të jetë vepra e radhës që do të vendoset në kryeqytet. Sigurisht mund t'i japim Tiranës një kujtesë të asaj periudhe që ka kaluar për të mos e përsëritur kur më as në Tiranë, as në një cep tjetër të Shqipërisë. Busti i Papa Gjon Palit të dytë u bë mundur fal bashkëpunimit të Bashkisë së Tiranës, Kishës Katolike dhe Ambasadës Polake në vendin tonë. Revista People ka ndarë çmimet e vitit ku nuk ka munguar vlerësimi për familjen Kardashian, por vëmendjes nuk i ka shpëtuar as Rita Ora. E gjithë vëmendja mbrëmjen e së dielës ka qenë në Los Angeles. Eventi i përvitshëm People Choice Awards, i organizuar nga revista People, mblodhi të gjithë artistët më të mëdhenj. Mes fituesve të këtij viti ishte edhe familja Kardashian për reality show-n më të mirë të vitit 2018. Veç falenderimeve, protagonistët roqën vëmendjen duke prekur publikun me fjalët dedikuar ngjarjeve që kanë tronditur Shtetet e Bashkuara të Amerikës së Fundmi. Interpretimi në filmin Black Panther i dha Chadwick Boseman titullin si aktori më i mirë mashkull për vitin 2018, ndërsa Scarlett Johansson u shpall aktoria më e mirë femër për rolin e saj në Avengers Infinity War, që triumfoi si filmi më i mirë i vitit. Plot stili dhe elegancë vëmendjes nuk i shpëtoi as Rita Ora, jo vetëm në tapetin e kësaj ceremonie, por edhe në sken, teksa performoi këngën e saj Let You Love Me. Në fund do të flasim për modën dhe llojet e palltove që stilistët sugjerojnë për këtë stil të ftohtë. Ideale për të mbrojtur nga stina e ftohtë, palltot e gjata janë propozimi stilistëve për vjesht dimër 2018. Ata sugjerojnë prerje që arrin deri te kyçi i këmbës. Duket se këtë vit pasarelat janë frymëzuar nga përditshmëria ose e njohur ndryshe si street style, me modele të rehatshme por njëkohësisht edhe impenjative në versionin sport por edhe elegant. Sa u përket ngjyrave, vështirë të largohemi nga klasike, e zezë, gri apo e bardhë, por sugjerojnë ngjyra më të gëzueshme, qofshin pallto një ngjyrshe apo edhe shumë ngjyrshe, por në tonalitete soft, jo të forta si jeshilja e pyllit apo bezh. Në mod këtë vit janë edhe pallto me material leshi apo të trikotuar, të cilat janë të përshtatshme për ditën dhe që mund të vishen me shumë stil. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.